Le të lutemi që fryma e Zotit dhe urtësia e Perëndisë të zbresë në këtë vend dhe të mos jetë njeriu që të flas, por të jetë Perëndia që të flas. Perëndi i dashur, faleminderit Perëndi që ti je në këtë vend. E faleminderit Perëndi i dashur që ti dëshiron të na flasësh sot. Edhe ne japim veshët tona dhe zemrat tona dhe themi, na folo Zot. Çfarë ti ke për jetën tona? Ne lutemi në emër të Jezusit që mendjet tona nuk do të bredhin, Zot, por mendjet tona, Perëndi, mendjet tona do të përkushtohen tek fjala jote në emër të Jezusit. Perëndi i dashur, lidh çdo lloj fryme që kërkon të shpërqendroj besimtarët ndërsa janë në shtëpinë e Atit në emër të Jezusit. Dhe shpallë që trupe mendje, fryme shpirt do të jenë të vëmendshëm për dëgjuar atë që fryma dëshiron të thotë kishë sot. Perëndi, le të jetë fjala jote si zjarr në gojën time dhe në kockat e mia. E ti the Jeremia se ai preka fjalën buzët tua dhe vendosa fjalën time në gojën tënde. Në emër të Jezusit, faleminderit që ti ke prekur buzët e mia dhe ke vendosur këtë fjalë për t'i folur kishës tënde, trupit tënde dhe nusës tënde. Në emër të Jezusit, kërkoj sot, Perëndi, që kjo fjalë të dalë me fuqi dhe vajose për te e o t'i shërojë zemrat tona. Në emër të Jezusit, ne lutemi dhe themi, amen. Aleluja, Perëndi. Zoti është i mirë, amen. Tema e këti mesajji është njihe Perëndin tëndë. Nëse kini Biblia, le t'i japim tek një Samueli, një Samueli, kapitulli 2 dhe vargu 3. Një Samueli, kapitulli 2 dhe vargu 3, thot, mos vazhdoni të flisni me aq mburje, të mos dalin fjalë arrogante nga goja juaj, sepse Zoti është Perëndia i njohjes dhe ai i përshon veprimet. Amen? Unë dua të përqëndrojmë sot në një pjesë të këti vargu ku thot, Zoti është Perëndia i njohjes. Amen? Zoti është Perëndia i njohjes. Motrën e vlezër, Perëndia ynë është një Perëndi i njohjes. Dhe dëshira e ti është që fëmijët e ti t'i afrojnë ati dhe t'a njohin ata. Perëndia ynë është Perëndi i njohjes. Dhe dëshira që Zoti ka për ne fëmijët e ti është që ne t'i afrojemi ati dhe t'a njohim ata. Osea, kapitulli 6 dhe vargu 3 thot, e njihni Zotin, përpiquni t'a njihni edhe më mirë ata. Çfarë do të thot të njohësh Zotin? Të njohësh Zotin, më të rëndësishme do të thot, një, të njohësh gëzimin e Zotit. Ti e di se çfarë e gëzon ata, dhe ti e di se çfarë e trishton ata. Të jesh në praninë e ti çdo ditë, kjo e gëzon ata. Ti e do ai e do praninë tënde më tepër se ti e do praninë e ti. Amen? Të njohësh Zotin o thot, të njohësh gëzimin e Zotit. Dhe ajo që e gëzon Perëndin është që ti të jesh çdo ditë në praninë e ti. Zoti e do praninë tënde më tepër se ti e do praninë e Zotit. Dhe Jezusi vdish në kryq që të ketë ty në praninë e ti. Dhe Krishti vdish në kryq që dera e pranis të jetë hapur për ty. Kjo e gëzon zemrën e Zotit. Nëse ju doni të dini se çfarë e gëzon Zotin, kjo e gëzon Perëndin. Ti të jesh në praninë e ti çdo ditë. Zanafila, kapitulli 17 dhe vargu 1, Zanafila kapitulli 17 dhe vargu 1 thot, kur Abrahami u bën 99 vjet, Zoti i doli përpara dhe i tha, unë jam Perëndia e plot fuqishëm, ec në praninë time, thuaj ti çka pran, ec në praninë e Zotit. Dhe qëndro i ndershëm. Dhe unë do të caktoj beslidhjen time midis meje dhe teje, dhe do të shumoj e do të bekoj fort, i thot Zoti Abrahamit. Ai njihni A e shikoni
se çfarë Perëndia i tha Abrahamit? Ec në praninë time. Kjo e gëzon zemrën e Zotit. Të ecësh çdo ditë në praninë e Tij. Të njohur Zotin u thot, ta di se çfarë e gëzon Perëndin. Amen. Dhe kjo e gëzon Zotin që ti të jesh në praninë e Tij çdo ditë. Zoti i doli për para dhe unë shpalë sot se Perëndia është për para te e sot, duke të thënë në fytyrën tënde, ecë në praninë time, sepse kjo më gëzon mua, thot Zoti. Zoti i doli për para dhe unë besoj në zemën time sot që Perëndia qëndron për para fytyrës tënde. Zoti qëndron për para fytyrës tënde. Amen? Ndërsa ju jeni në shtëpinë e Perëndis, jeni përball Zotit. Mos harroni se sa ju vini në kish, ju jeni përball fronit të Perëndis. Jeni përball fytyrës të Perëndis. Jeni përball fuqisë të Perëndis. Jeni përball shenjtërisë të Perëndis. Jeni përball shërimit të Perëndis. Dhe Zoti sot, ndërsa ju keni erdhur në këtë shërbes, ka dalë përpara juve duke ju thënë: ecë në praninë time, sepse kjo e gëzon zemrën time. Nëse do të më njohësh mua, eja ecë me mua, thot Zoti. Zoti doli përpara dhe i tha: unë jam El Shaddai, Perëndia i plot fuqishëm. Ecë praninë time dhe qëndroj ndershëm. Ju nuk mund ta njihni Zotin nëse ju nuk ecni në praninë e Perëndis bashkë me Perëndin. Vetëm njerëzit që vinë në praninë e Perëndis dhe ecin në praninë e Perëndis, ata do ta njohin Zotin. Sa nga ju jeni duke ecur këtë kohë në praninë e Perëndis? Sa nga ju këtë kohë jeni duke ecur në praninë e botës? Ka dy lloj pranish: prania e botës dhe prania e Perëndis. Dhe kur ne ecim në praninë e kësaj bote, ne jemi duke ecur në praninë e të ligut. Kur ne ecim në praninë e Perëndis, ne jemi duke ecur dorë pas dore me atin Perëndi dhe me frymën e shenjtë. A e di ku ndodhet Perëndia? Në praninë e Tij ndodhet ai. Nëse do të vish të më takosh, eja në praninë time. Amen? Zoti ndodhet në praninë e Tij. Zoti ndodhet në shenjtërinë e Tij. Zoti ndodhet në lavdinë e Tij. Nëse ju doni të njihni Perëndinë, futuni në praninë e Zotit. Futuni në praninë e Zotit. Dhe të ysh në praninë e Perëndis, do të thotë të futesh në dhomzën tënde, të ulësh gjunjët e të fillosh të kërkosh Perëndin, e të fillosh të rrëfesh çdo mëkat në jetën tënde që nuk e nderon e nuk i pëlqen Perëndis. Ju nuk mund të hyni në shpinë e miku tuaj apo të afërmit tuaj ndryshe duke trokitur tek dera. Sa nga ju kur shkoni në shpinë të afërmit tuaj, hyni nga penxheria, nga dritarja? Asnjëri nga ju nuk e bën këtë gjë. Vetëm nga dera ju hyni në shtëpinë e të afërmit tuaj. Dhe kur hyni nga dera, ju hyni në praninë e tyre, në praninë e tyre. Dhe dera është Jezusi. Unë jam dera e deleve. Nëse doni të hyni në praninë e Perëndis, e jani hyni në përmjet meje, thot Jezusi. Dhe kur shuni përmjet meje, do të gjej kullot, thot Perëndia. Amen? Dhe kullota simbolizon bekimet, simbolizon bollakun, simbolizon shërimin, simbolizon një jetë të plotësuar, simbolizon begatin, simbolizon lumturin. Amen?
unë jam dera, adonë të hyrë në pranin e Perëndis, eja dhe hyrë në përmjet meje. Amen. Motra në lezër, ati Perëndia është shumë interesuar për njerëzit që duan pranin e Perëndis. Ati Perëndi është shumë interesuar për njerëz që janë të etur për pranin e ti. Ati Perëndi është shumë interesuar për njerëz që kanë dëshirë të madhe për pranin e ti. Ti mund të vish në kishë, por nuk mund t'jesh në praninë e Zotit. Ti mund të vish në takimet e kishës, por nuk mund t'jesh në praninë e Zotit. Ti mund të takosh me pastorin e me njerëz të Zotit, por ti nuk mund t'jesh në praninë e Zotit. Të qenë në këtë vend, nuk të bën ty të jesh në praninë e Perëndis. Të qenë në një marrëdhënie me Zotin, me lutje dhe me fjalën, të bën ty të jesh në praninë e Zotit. Amen. Ju mund të vini në kishë e mund të jeni jashtë pranisë së Zotit duke jetuar në mëkat e duke ecur në mish. A e dini këtë gjë apo jo? Dhe Perëndia ju shfaqet vetëm njerëzve që hyn nga dera, hyn përmes Krishtit, futen në praninë e tij dhe Perëndia ju shfaqet atyre sepse ata e duan praninë e tij dhe duan ta njohin. Zoti sot, siç i doli Abrahamit përpara, të ka dalë ty përpara sot përmes pastorit duke thënë, ecë në praninë time, dhe eja dhe më një, unë jam brenda në praninë time, eja futu. Ju nuk mund të njini Zotin dërsarini tek televizori dhe shikoni të në lovelat, ju nuk mund të njini Zotin dërsarini në shpi, edhe nuk vini në përtakimet, ku mësohet, ku lutet, ku adhurohet dhe ku agjërohet. Ju nuk mund të njini Zotin dërsa ju shpenzoni ko, të humbur, Zotin njët, ku ne e marim fjallën e ti, triqemi në këtë vetmi të shenjtë, nga buri, nga fëmijët, ymë në dhomzën tonë, ulim gjunjët dhe fillojmë të lutemi në këtë mënyrë një jetë Zoti. Amen? A do një të njëni Perëndinë? Zoti ju shfaqet vetëm atyre që e njohin ata. Zoti nuk mund të shfaqet të panjohurve. Zoti është një Perëndi i njohjes, thot 1 Samueli 2:3. Unë jam Perëndia i njohjes, më njihni, përpiqeni të më njihni edhe më mirë, sepse unë kam gjëra të mira për ata që më njohin, thot Zoti. Hyni nga dera, amen? Hyni nga dera, hyni nga dera, hyni në praninë e Zotit. Futuni në praninë e Zotit, sepse kjo e gëzon zemrën e ti. Dhe sa po atë të shikoj ty që vjen nga dera, ati Perëndia të hidhet në qafë për shkak sepse ai i do ata që vinë nga dera dhe janë të interesuar ta njohin ata. A ju kujtojë djali planprishës në momentin që ai ishte larguar nga ati e prishi pasurinë e tij, u shturr dhe bëri një jetë imorale në momentin që ai po ktheshe, Bibla thot sapo ati e pa, ai u hodh në qafë dhe e puthi ata, sepse çfarë? Ati Perëndi e deshte praninë e birit të tij, të ishte në shtëpi. Mungonte prania e birit të tij sepse biri i tij kishte ikur larg dhe kishte humbur në gjatë e kësaj bote, por kur u kthye, ati u gëzua dhe un po ju them se kur ju vini në praninë e Perëndis, ati gëzohet për ty. Kur ju vini në praninë e Perëndis, ati ju përçafon ju. Kur ju vini në praninë e Perëndis, ati ju puth ju. Kur ju vini në praninë e Perëndis, ati gëzon për ty, sepse Perëndia e do praninë tënde në praninë e ti. A do një të njëhë në Zotin? A tëre eja një gadera dhe ju një në praninë e Zotit. Kjo e gëzon zemrë e Zotit, të njohë, Zotin të thot, të njohë është gëzimin e ti. Dhe ajo që e gëzon Zotin e është të ketë ty në praninë e ti çdo ditë duke ecur, duke folur dhe duke komunikuar me ty. Sa nga ju në lutje tuaja përfshini këtë fjalë, Zot, unë dua të njoh ty. Sa nga ju e thoni këtë gjë? Jeni të sinqertë, ta mos e ngrini dorën kot. Nëse luteni vetëm për radhë probleme, mos e ngrini dorën. Sa nga ju thoni, Zot, unë dua të njoh ty. Këtë javë kam qenë në gjunjë duke thënë, Zot, unë dua të njoh ty, Perëndi. Unë të njoh ty, jo se nuk të njoh. Por dua të njoh më mirë, Zot. Kush je ti, Perëndi? Çfarë ke ti për jetën time, o Zot? Çfarë ke ti për këtë kishë? Ju nuk mund ta njihni bekimet që Zoti ka për ju nëse nuk e njihni më parë Zotin.
të njohësh Zotin, dy do të thotë të njohësh zemërimin e Zotit. Ti e di që ai e urren mëkatin. Ti e di se çfarë i pëlqen atij dhe çfarë nuk i pëlqen. Kur ti e njeh ata, do të bësh gjithmonë atë që i pëlqen atij, sepse nuk do që ta zemërosh Perëndin. A e dini se çfarë zemëron Zotin? Çfarë zemëron Perëndin? Nëse njihni Zotin, çfarë zemëron Zotin? Çfarë zemëron Zotin? Çfarë zemëron Zotin? Përse më jep një arsye që Zoti u zemërua në Bibël? Ligji për të rirë, kapitulli 7 dhe vargu 14 thotë, në rast se bijtë dhe bija tuaja do të shkojnë pas idhujve do të adhurojnë perëndit të tjera, kjo gjë do të më zemërojë mua, thotë Zoti. Amen. Ligji për të rirë, kapitulli 7 dhe vargu 14, në rast se bijtë dhe bija tuaja do të shkojnë të adhurojnë perëndit të tjera, kjo gjë do të më zemërojë mua, thotë Zoti. Idhujtaria e zemëron Perëndin. Nëse një Zotin ti e di çfarë zemëron ata, dhe nuk do të shkosh mbas asaj që e zemëron zemrën e Zotit. Ligji për të rirë 7:14. Jo më falni, 7-4, ligje për të rirë 7-4. Sepse do t'i largonin bitë e tu nga unë për të shërbyrë perëndive të tjera dhe zemërimi Zotit do të ndizej kundër jush dhe do t'ju shkatronte me njerë, amen? Zemërimi i ti ndizej kur ne shkojmë mbas perëndive të tjera. Idhujtaria e zemëron Zotin. Kemi shumë raste në Bibël ku zemërimi i Zotit u ndez, thot Bibla. Dhe unë mund t'ju kujtoj të gjitha momentet ku zemërimi i Zotit u ndez. Zemërimi i Zotit u ndez kur izraelitët adhuruan viçin e artë. Amen? Zemërimi i Zotit u ndez kur izraelitët, populli i Zotit, e pushtovi një lakmi e madhe për të ngrënë mish. Zemërimi i Zotit u ndez kur Balami deshte të shkonte përpara për të mallkuar popullin e Zotit. Zemërimi i Zotit u ndez mbi ata njerëz të cilët raportuan dhe dhanë një raport që ne nuk mund ta pushtojmë Kananin dhe ata vdiqën nga një plagë e madhe. Ne kemi shumë raste ku zemërimi i Zotit u ndezur. Motra, vëllezër, ne duhet të kuptojmë se çfarë zemëron Zoti dhe ne nuk duhet ta bëjmë atë gjë. Idhujtaria e zemëron Perëndin. Ankesa e zemëron Zotin. Kur ata u ankuan, zemërimi i Zotit u ndez kundër tyre dhe zjarri shpërthevi në kampin e Perëndis. Ankesa, murmuritjet, lakmia, idhujtaria janë gjara që e zemërojnë Perëndin dhe ne nuk duhet të ecim në këto mëkate ditë pas dite, javë pas jave dhe muaj pas muaj. Të njohësh Zotin, do thotë të njohësh zemërimin e Zotit. Dhe ne duhet të mos bëjmë gjëra që e zemërojnë Perëndin. Por ju do të thoni, pastor, po ne jemi në dhjatën e re dhe zemërimi i ti nuk mund të ndizet më. A ka rast në dhjatën e re ku zemërimi i Zotit është ndezur? Absolutisht që po. A ju kujtonit kur njerëzit po shistin
dhe po blinin në tempull dhe kishin kthyer shpinën e Zotit në pazar, a u ndez zemërimi i Jezusit, mori kamzhik dhe i rau ata që po shistin e po blinin në tempull dhe i përzeu, ja u përmbysi tavolina të monedave dhe tha, dili jashtë, se më sa shkruar, shtëpia e atit i në të quajt, shtëpi lutjeje, por ju e keni kthyer ata në shpell kusarash. Zoti i veshur, Zoti i erdhur në mish, sepse Jezusi është Perëndia që erdhi në mish, mori kamzhik dhe ka porinte, porinte njerëzit shëmbulltyrën e tij. Sepse zemërimi i tij u ndes, për shkak sepse ti nuk mundet ta kthesh një vend shenterie në një vend pazari. Anania dhe Safira, çfarë bën? Ata erdhën në kishë dhe çfarë? Ata gënyen pastorin e kishës Petrin duke thënë që ne ishi të marrën për kaq, por fryma e shenjtë i folit i tha, pse Satani ta mbush mendin dhe zemrën që të më gënjesh? Ti nuk e gënjur njerëzit, por Perëndin atë dhe në çast vdish mu në kishë. Ne, motra dhe vëllezër, s'duhet të përfitojmë nga ajri duke qenë se jetojmë në ir dhe nuk zemërohet Zoti. Absolutisht që Zoti zemërohet. Kur ne pendohemi, ai qetësohet. Ti nuk mund të jetosh në të njëjtin mëkat për një kohë të gjatë edhe të kesh sukses në jetën tënde, absolutisht që jo. Të njohë Zotin thotë, të njohë zemërimin e tij, dhe nëse ju e njihni zemërimin e tij, ju nuk do bani gjëra që zemërojnë ata. Amen. Sa nga ju kur keni bërë gjëra që keni zemëruar prindit tuaj, keni shpëtuar dhe ja keni hedhur paq. Sa nga ju keni shpëtuar? Keni shpëtuar apo jo? Po, ju keni shpëtuar kur i keni zemëruar prindit tuaj. Asnjëri nga ne s'ka shpëtuar pa ngëndru. Sepse baba yt ka thënë, "Kjo gjë mua më zemëron, pse e ke bërë?" Unë të kam thënë dhe ta kam sqaruar, a më njeh mua apo jo? Atje e ke parë. A më njeh mua, thot Zoti apo jo? A më njeh mua apo jo, thot Zoti? A do bëni ju gjëra që më zemërojnë mua? Atëre njihni fjalën time që të mos vdisni nga padia duke bërë gjëra që zemërojnë Zotin. Amen. Të njohësh Zotin, motra e vlezër, do të thotë të njohësh trishtimin e Perëndisë. Ti e di që ai është i trishtuar për vuajtjet e të humburve. Perëndia është i trishtuar shumë për vuajtjet e të humburve. Andi mund të ambrëdhësh atë derën, shkak të zera që janë jashtë, vim rënë. Ti një trishtimin e Zotit. A i është i trishtuar për vuajtjet e të humburve. Gjyqtarët 10:15 dhe 16. Gjyqtarët, kapitulli 10, dhe vargjet 15 dhe 16 thotë, bitë e Izraelit i thanë Zotit, kemi më katuar, bën atë çfarë të duash, po na çliro sot të lutemi shumë. Atëherë hoqën nga mezi tyre Perëndit e huaja dhe i shërbyen Zotit që u trishtua për vuajtjet e Izraelit. Perëndia u trishtua, thot Bibla, për vuajtjet e popullit e tij. Dhe unë besoj në zemrën time që Zoti është i trishtuar për vuajtjet e njerëzve të humbur aty jashtë. Ai dini sa po vuajnë njerëzit aty jashtë. I keni parë njerëzit sa po vuajnë aty jashtë? Apo jo? Ai dini se sa po vuajnë njerëzit aty jashtë? Po vuajnë nga paraliza, po vuajnë nga divorci, po vuajnë nga smundit të ndryshme, po vuajnë. Ti ju nuk e kini idenë se sa po vuajnë njerëzit aty jashtë. Dhe Perëndia është i trishtuar për vuajtjet e tyre. Dhe nëse ti, duke njohur trishtimin e ti, do fillosh të kërkosh tumburit. Duke njohur trishtimin e Zotit, ju do filloni të kërkoni tumburit, sepse ju doni të shlironi ata nga vuajtjet e tyre.
Nëse nuk e njeh Zoti, nuk e çan kokën për tumburit. Se nuk e di trishtimin e Perëndis. Nëse nga ju, unë ju sfidoj të shkoni në dhomën tuaj e të thoni Perëndi, të lutem ndaj me mua një grim të trishtimit tan që ndjen për tumburit dhe jam i bindur që do të qëndroni me orë të tëra duke qarë atje në gjujin në çimën domë dënes. Unë e kam provuar këtë gjë përpara shumë vitesh, kur kam qenë afërsisht 18 vjet. Kam qenë në një takim lutje dhe i kam thënë Zotit, Zot, a mund të ndash me mua një pjesë të trishtimit që ti ndjen për tumburit? Dhe më thoni dhe më pyesi pasoj çfarë ndodhi me ty. Që kur fillovi takimi lutjes dhe derisa mbarovi dhe njerëzit ikën nëpër shpira dhe dera e kishës u mbyll, unë vazhdoja të isha duke qarë me dënes atje në mes të kishës. Dhe nuk mund të çosha dot nga çimendoja. Dhe kur u ngrita, i kisha sy të entura. Dhe kur e pash veten në pasyrë, thash si kam këtë ndjesë në këtë mënyrë. Dhe Perëndi më tha, doje të dije një trishtimin që u ndjej për njerëzit. Dhe unë ndava me ty, sepse ti ma kërkove. Perëndia është shumë i trishtuar për vuajtjet të tumburve. Dhe sa nga ju e njihni trishtimin e Zotit? Dhe sa nga ju jeni të interesuar se përse Perëndia është i trishtuar? Dhe sa nga ju çani në lutje për tumburit? Dhe sa nga ju jeni kaq të etur që Perëndia të drejtoi tek dikush për të ndarë Krishtin me ta? Dhe sa nga ju 24 orë jeni të zënë duke menduar vetëm për fëmijët tuaj, për hallet tuaja, problemet tuaja, për financat tuaja, për të ardhmen tuaj? Të njohësh Zotin do të thotë të njohësh trishtimin e Perëndisë. Zoti është i trishtuar për vuajtjet e tumburve. Bibla thot, dhe Zoti u trishtua për vuajtjet e Izraelit. Amen. Djalli ka një sinonim, shtypës. Amen. Dhe ai është duke u shtypur njerëzit në frikë, në depresion, në divorc, në kurvëri, në kumar, në drogë, në alkol. Ai është duke u shtypur njerëzit në kancer, në koronavirus, me vdekje, me fatkesi, aksidente. Ne Krishti na shirovin nga shtypja e djallit, sepse u shtypur pa unësi tona, e ndëshkimin për cilën e kemi paqen në zhmita dhe me anëvuratave tine jemi të shëruar. Ai u shtyp në vendin tim që unë të shirovesha nga shtypja. Dhe njerëzit po vuajnë sepse po shtypen nga djalli. Çfarë do bësh ti? Nuk kam kohë, pastor. Çfarë do bësh ti? A, do të shkosh atje jashtë e do shtrish dorën e tënde, sepse duke shtrir dorën tënde ti po shtrin dashurinë e Perëndis ndaj njerëzve. Dhe do fillosh të lutesh dhe të ndash ungjillin me njerëzit. Çfarë do bëni juve për vojtet e njerëzve që po përjetojnë aty jashtë? O, ti jemi mirë ne, pastor, pa. Këtë dëgjojnë nga besimtara, ti jemi mirë, ti jemi mirë, ti jemi mirë, vetëm ne ti jemi mirë. Është e vërtet apo jo? Por njerëzit që po vuajnë dhe po shtypen atje jashtë, kush mund t'i shpëtoj ata? Kush mund t'i shtiroj ata? Ju nuk e keni idenë se çfarë më ka bërë ky mesazh mua si pastor. Pse jeni të trishtuar juve? Ju jeni të trishtuar sepse ju la e dashur, a ju jeni të trishtuar sepse u nda djali me të fejuar, ju jeni të trishtuar sepse nuk keni, ju jeni të trishtuar sepse shumë gjëra nuk po ju shkojnë mirë, a jeni të trishtuar ndonjëherë dhe nuk keni ngrënë bukë dhe jo, nuk majtë bukë, po pëse në qarë ke, sepse njerëzit po mbi dhe po shkojnë në ferë, asë njerën nga juve, se ka ndodhur ndoshta kjo gjëra. Po e qajmë kokën e vla se njerëzit po shkojnë në ferë, po vdiqë, nuk ka rëndësi, tirojnë familja. Pa e diti që a i do shkoj në ferë, sa është pa Jezusin. A të ka të rështuar kjo ty dhe ke vajtu në shpi, dhe ke yrë, dhe ke qarë, me dënesë, sepse një shpirt umbi dhe vajti në ferë. Jo, mo. A e njihni të rështimin e Zotit, o kisha e Jezusit? A e njihni apo jo? Qa shikojnë në fityra të e, ju nuk e njihni të rështimin e Zotit. Ju nështë a ju se keni dëgjuar në jekë të gjërë. Nështë a ju i keni të gjuar, po se keni vënfare veshin, dhe qëfar është trishtimi i Perëndis. Kur ju keni qënë të trishtuar, sa nga ju keni ngrën buk?
Sa nga ju e keni bërë gjumë i rehat. Sa nga ju jeni kënaqur me gruan tuaj. Çfarë grua më dha ik me andeti? Nuk e dua bukën. S'dua të më flasë njëri. Më lini rehat. Mbyllë atë derë dhe nuk dua të dëgjoj asnjë gjë. Pse? Sepse ke qenë i trishtuar dhe çdo kënaqësi tjetër ti ja ke çfarë? Ja ke privuar vetes. Nuk i ke ja ke mohuar vetes. Kur ju të ndjeni trishtimin e Zotin të zemra tuaja, ju do t'ja privoni, ju do t'largoni nga çdo lloj kënaqësie. Që më duhen mokinë maja, që më duhen darkat, që më duhen pushimet, që më duhet vetëm në dashë shëtitje. Njerëzit po shkojnë në ferë dhe shkoa të ngrihem e të ndaj unë gjillin me njerëzit. Ti do të largosh kënaqësit vetë sepse je i trishtuar për gjërat e Zotit. Ne na ka pashtuar një mani shumë e madhe, dhe të me thënë, dhe besimtarët kanë shumë qef tullin vetëm për kafe, vetëm për kafe, vetëm për kafe, vetëm për kafe, dhe aty kur janë për kafe, nuk kam muhabetit të perëndishme, e nuk kam muhabetit të qëllit, por e ti që janë duke bizetuar vetëm për punë, vetëm për gjërat e mishit, vetëm për gjërat e jetës, vetëm për kafe mbas dite, për kafe mbas dite, për kafe, për kafe, për kafe, dhe vetëm për kafe, 2 orë, 3 orë në kafe, ku ato 2-3 orë, ti mund të dili dhe mund të shpallë dhe ungjilli dhe mund të takoj dike e mund ndaje Krishtin. Na ka pushtuar kjo mania apo jo? Absolutisht që po. A e dini trishtimin e Zotit, më vëllezër dhe motra? A e dini më qarë është trishtimi për ndisë e zemën tënde për të umburit? A ke qarë ndonjëri me dënes për orë të tëra për të umburit që përshkojnë në ferë? Jo, më pastor, s'më ka ndodhur, atëre nuk e nje e Zotin. E nuk e di se çfarë është në zemën e për ndisë. Shko urë në gjunjë dhe përjetoj e Zotin, sepse a i doni që ju ta përjetoni dhe ta njihni ata. A ju kujtojt Abrahamin në Bibël? A i ishte i trishtuar sepse Sodoma dhe Gomora do të digjesha me zjarë. Dhe qëfar bëri Abrami? A ju lut. A i vajti dhe bizetovi Zot. Por nëse gjej 50 njëra së drejt, a do të shkatrosh? Jo, për shka kontant. Rjen të Abrami, shpi më shpi, shpi më shpi. Imaginon një qytet të tërë, nuk gjen. Do shkojnë lagje të tërë Zot. Po gjitha 20, nuk do të shkatroj për shka këtë irit që kam dhe dashuris për ty. Lagje më lagje Abrami të kërkua për 20. Dhe më përsëri u ta marë guximi Zot. Por nëse gjej 30 u ta shkatrosh, jo Abraham, shko Abraham i familje në familje, kërko. Shikon, e lexojmë historitë e Biblës këshu me radhë, wow, sa bekimi ishte. Por ti jesh brenda asaj historie, ti nuk e ke ide sa i ka kushtuar ati të shkonte në gjithë qytetin e të trokiste deri më der për të kërkuar për njerëz të drejtë. E di çfarë thot apo jo? Ti bie shkonse tër ditën duke kërkuar për besimtar deri më der. Vetëm për ta shpëtuar atë qytet nga dënimi hynor që do të vinte. Sepse ai ndjen trishtimin e Zotit për ata njerëz që do të shkonin dhe tumbjes. Dhe ka erdhur koha që ne të jemi të marrë për ungjillin, të ngrihemi e të dalim lagje më lagje, të dalim rrugicë më rrugicë e të predikojmë si Gjon Pakzori, pendoni, sepse mbretëria e qellit është afër. Amen. Ju thoni amen, po kur pastori ju thret për fushat, asnjëri nga juve nuk vjen. U lutëm një javë dhe asnjëri nga juve nuk ishte këtu. U bëm gati për të dalë dhe asnjëri nga ju nuk mori pjesë. Dhe ne anulluam dhe mbyllëm, pse? Sepse ne kemi punë, ne kemi hallë, ne s'kemi kohë, ne jemi të lodhur. Pse për nga sfido në këtë mënyrë? Absolutisht që ju sfidoj, sepse ju duhet të ngrihni nga vendi ratis dhe duhet të shërbeni Zotit dhe të punoni për Perëndinë. A i kujtojt Jezusi në kopshin e Gjestemani, sa i trishtuar ishte? Për ka ishte trishtuar Jezusi? Për vetën e ti? Ishte i trishtuar për ty, guri. Filohi të ndjente trishtim dhe angth. Jezusin dha, do më bëhen duart me vrima, po një kam të bukura duart më.
do të më përshtyr njerëzit, do marrë ndonjë infeksion unë. Jo, nuk ishte i trishtuar Jezusi për vetën e ti, do më të zhveshin lakuriq, dhe një formë romake ishte që njerëzit që kryqizoheshin, zhveshin lakuriq, kur në kam studiuar, kam vetur, në mënyrë që ti të vishesh me rrobat e Jezusit. Dhe kur kalonin njerëzit, që të ndjenin dhe turp, përveç dhimbjes të ndjenin dhe turp, dhe njerëzit i kalonin dhe bënin paratë për para atyre që ishin kryqëzuar dhe i pushtynin dhe çfarë? I ignoronin. Dhe jo vetëm që nuk të linte dhimbja, por dhe kalonin dhe njerëz për të parë e të ftisin nga ndjenja e turpit aty në kryq. Krishti u zhvesh atje në mënyrë që ti të vishesh sot me shpëtimin. E të gjitha ata kaluan, e pështyn, e ignoruan, e tallën, dhe ai vazhdon të thështe, ju dua kisha ime, e unë e jap jetën time me dëshirë për ju. Krishti ndjevi trishtim të madh në atë kopësht, për mua dhe për ty. Ai u trishtua, kur mendovi, që unë isha në fije të perit për të shkuar në ferë. Dhe ai me zipopriste të apinte atë kupë. Dhe ai e pivi të gjithë kupën e zemërimit Zotit. E kullovi kretë dhe nuk la as një pikë. Mori të gjithë dëshkimin dhe Zotin shfryu gjithë zemërimin që kishte me ne, me Jezusin. E tani tha, jam shumë i qetë me ty mandi, të kam falur. Je i drejtë për para me. Amen. Jezusi përjetovi trishtim për njerëzit e humbur. Ai erdhi keq për ata që po shkonin drejt shkatrimit dhe ai ishte gati të jepte jetën në mënyrë që njerëzit të shpëtohen. A mund të ndjejmë ne në kopshin ton, në dhomzën ton të lutjes trishtim për të humburit? A ndjeni juve në dhomë në kopshin tuaj apo jo? Dhe kopsh i që stemanis për ty, ashtë dhoma e lutjes. Amen? Ju mund të ndjeni antje, trishtimin e Zotit për të umburit. E dëshira e Perëndisë është që ju të filloni të kërkoni të umburit, ti gjeni ata e t'ja sillni në shtëpi, në praninë e tij. Luka 15:6, çfarë thot Jezusi? Dhe nëse nga ju ka 100 dele e një jumb, çfarë do të bëjë ai? Do t'i lërë 99 delet e do shkojë të kërkojë atë një që ka humbur dhe kur ta gjej, do ta marrë mbi supe tërgas, do të shkojë në shtëpi, do të ftojë fëmijët e tij dhe komshin e thotë, "Gëzoni me mua, sepse unë e gjeta delen e humbur." Gëzoni me mua.